Interesimi i të rive, serioziteti në shumë raste për aplikim pozita, më thonë, dallon dukshëm me kohët tona më herët. Të më thonë, ndoshta për shkak të ndryshimeve të mëdha teknologjike kështu me radhë, ka humbë ndoshta edhe interesimi i pozitave ndryshme, cilët ata nuk e gjejnë veten. Edhe në intervista sheh një lloj më, si ta quaj, një lloj mos interesimi, një lloj mos serioziteti, do mos definimi të ardhmës tyre në karrierë se çka po dojnë me bo. E kjo do të mendoj që është si pasojë ndoshta që e kom përmend edhe në do vende tjera, që kjo fillon prej familjes edhe në shkollim e tutje më kështu me radhë, që në Kosovë gjithmonë ka dominu, nuk ka të ardhme këtu, duhet me pa sa më shumë me dalë dikun jashtë me punu. Jo, fryma pesimiste. Po, fryma pesimiste që dominon, që kjo duhet, mendoj që duhet me punu shumë mas pare në shkolla, në universitete kështu me radhë, që me bo me dije që këtu ka hapësirë, ka karrierë, mos me nënvlerësu periudat internshipit, praktikave, sepse ne kemi shumë raste që pe praktikave që i kemi marrë në periudha 3 mujore kështu me radhë, kemi njerëz shumë dallum në pozita shumë udhëheqëse në kompani.